Vite për një model të ri biznesi, një produkt, shërbim, apo proces inovativ të qëndrueshëm dhe me impact social, ne jemi në kërkim të startupeve që kanë një vizion të qartë dhe janë gati të sjellin ndryshimin. Challenge Fund mbështet startupe në fazën e idesë, startupe në fazën e rritjes dhe startupe në fazën e zhvillimit. Aplikoni online në challengefund.io for innovation.al.